Janë çdo ditë në krye të detyrës me mision pranë pacientëve për t'u shërbyer. 12 maj është dita ndërkombëtare e infermierëve dhe u zgjoll kjo datë për të vlerësuar punën dhe kontributin që ata japin në përditshmërinë në sektorin e shëndetësisë. Reparti I dializës në Shkodër u vlerësua nga urdhri I infermierëve si ekipi më I mirë. Me thënë drejtën, infermierët janë një staf shumë I përkushtuar për punën. Punojnë çdo ditë, po lullën përballen me lloj-lloj sfidash të ndryshme dhe duke një staf I konsoliduar dhe shumë I lidhur njëri me tjetrin, kanë arritur që të përballojnë me shumë lehtësi këto lloj sfidash që dalin përpara. Është një staf me thënë drejtën si ka një përvojë të gjatë pune, që nga 20 deri në 16 punë si janë vazhdojnë te ky repart. Edhe duke një staf I vjetër, përballojnë çdo lloj sfide që këtyre ju del përpara. Pas 3 dekadash duke punuar pranë partit të reanimacionit, Sytki Hamja, vitin e fundit ka kaluar në shërbimin ambulator. Për punën e tij ndër vite, ai u vlerësua si infermier I vitit. Në simbolikë jam shumë I gëzuar e shumë I lumtur që marrë vlerësim prej urdhit infermier Shqipërisë, edhe prej urdhit infermier të Shkodrës. Pas një përvojë të gjatë pune, afërsisht 30 ditë në terapi intensive në reanimacionin e Shkodrës. I vit e pak që jam transferuar në poliklinikën e qytetit. Punë e infermierit tash punë e bukur, po edhe e vështirë. Duhet me pas vullnet, duhet me kenë njërin rol të parë, edhe me pas ngritjen tekniko-profesionale. Ne kenë vitet bukura, por edhe vitet vështira, sidomos vitin 97, një punë shumë e madhe, si edhe periudha e Covidit, një periudhë shumë e vështirë dhe pa njohur më përpara. Dash Zoti e kalume. Vlerësim mori edhe Gjyste Selvia, mami pranë repartit obstetrik ginekologjik. Artan Molla, presidenti I urdhrit të infermierëve në Shkodër, thotë se sfida që po kalojnë janë të mëdha, e ku Shqipëria vitet e fundit ka patur jo pak largime të infermierëve. Sfidat I kanë pa fund infermierët tonë. Do të thonë, më të vështirat në spital I kanë infermierët. S'po du me janë ashkaluas mjekë, por nëse nuk ekzistojnë infermierët, spitali ekziston dhe nuk ashtë pot. Ashtë si me kanë që me thënë, ty si robi pa mushni, së mundet me marë frymë. Që që matë pa vlerësumit janë, dhe e them me bini plot, në shteti, ju e shifni për ditë dhe largimet e infermierve që ikun, nuk I kush prej qefit, me lanë familje në tjera, por vërë kushtet e këshia të punës, për mos vlerësimin e tjere tjere. Qeveria du të kisha thënë që du të kishte një dhëmenje matë malë në infermierve dhe në kushteve ku punën infermierve. Në të gjithë botën, dita ndërkombëtare e infermierisë, 12 maj është një ditë dedikuar për t'u falendëruar për punën e palollshme dhe të vlefshme në shërbim të pacientëve.